Përshëndetje! Hello! Ja ku jemi sërish në një video tjetër dhe sot jemi me një pako misterioze. Motra, e di sa kam dashur të bëj një video me mystery box edhe nuk dija ku të merrja. Kështu që me qënë se e gjeta në Instagram pako.global, i shkrova dhe pakoja është këtu. Tani unë se kam akoma të qartë çfarë ishte kjo. Kjo është kështu. Këto janë pako ndërkombëtare të rikthyera, pra dikush që mbase i ka porositur nuk ka dashur t'i marra, gjëra të tilla. E, kam dëgjuar. E, Po. ekziston vërtet kjo se ma më Po ja ekziston, ja ku janë. Ne nuk dim çfarë ka brenda. Kështu që pa humbur kohë e shohim. Po, po pse të shohim? Ne i zgjidhim me së mbyllur, ti e bën me Jo, hile. e shohim, i hapim do. Ah, okay, dakor. Kemi dy pako. Zgjidh këtë do ti edhe një do ta mbaj unë. Ata e duan. Këta. Më duket Okej, unë po i tregoj, nuk i pash as vetë, të shohim me radhë. Ose kemi një soj, se di. Okej, e shohim në fillim pakon e Anxit. Unë ndërkohë e kam këtu. Ndërkohë ju do na lini komente cila pako ju pëlqeu më shumë në fund. Pra pakoja me gjëra që i ranë Anxit apo ato gjëra që më ranë mua. Çfarë është kjo lavatriçe është kjo? Lavatriçe e vogël, ha? Çfarë është kjo? Çfarë qenë ka aparat. Çfarë është kjo? Ua, sa i bukur qenë kanë E ngjyrë mbaj bardhë, mend. më duket. Kanë qenë Ua, ta shikoj pak se unë ja dhuroj më shumë se ty fotot. Sa e bukur. Po ka ndonjë karikus ndonjë gjë? Se duhet të ketë. Ua, sa gjë e bukur. Ja, ka dhe këtë, nuk e di nëse është karikus apo jo. Një Ka dhe mini këtë që kamera. mbahet, që mbahet aparati. Oh, sa mirë. Aty. Gjë tjetër s'ka, jo. Dhe Tani ka ne këtë do na duhet ta manualin, ndezim. Duket është manual përdorimi. Jo, nuk është është Jo, për kjo është për flashin. mikrofonin, moj. Ha? Siç e kemi aparatin e madh. Jo, mos është për blicin, them unë. Tani ku ta ndezim me këta? Jo, nuk besoj se ndizet. Ky do bateria nga këta që kanë bateri ose Jo, karikim. jo, ndizet. Ja, karikohet këtu. Ja. Ah, e po duhet Këtu ka karikuar. pjesën e mendoj. karikimit. Më duket se që nga shumë cute. Shumë Dale? cute, na. Shikoj se jo ti është. Shumë trendy, jo, nuk është si ato. Këtu Sa është nga i këta të bukur rinjt, është. motra, nuk është si ata që ishin përpara. Kam parë në Pinterest nga këto, më duket që i nxjerrin kështu që bëjnë dhe Sa i foto ato çupat me bukur. kështu. Ha? Tani ne do na duhet ta ndezim, jo që të shikojmë si i Wow. bën fotot. Ndërkohë, e pash edhe pak këtu, mënyra se si ndizet, pra keni manualin nëse ju bie kjo kamera, e ndeza, edhe tani do t'i bëj Anxit një Na lumt. foto. Kështu do bëhen fotot. Shumë cute. Për momentin po e lem se nuk kemi kartë, duhet futim një kartë të aparatit. Shumë e lezetshme. Kështu që i lem këtë më njanë, pastaj i marrim Se sërish. do ata babagjyshi po më duken sa. Sa qejf. Sa do Tani ta të hapësh shoh ti tani diçka tante. unë. Pakoja është këtu dhe mora këta. Sa qejf këto, kur i bëjmë kështu. Në shumë gjëra pas ka kjo më duket. Se dim, në fund do ta shikojmë kush ka më shumë. Kjo që nga një kamer, Xiaomi. Xiaomi quhet kjo? Ua, është kamerë kështu me? Ua, sa e mirë. Jo kamerë që bën foto, është kamerë... Kamer për të parë djalin. Unë kam Survejimi. një, po pse mos kem dy? Ua. Okej, kamera është kjo. Edhe duket goxha profesionale, a? Si se mora unë atë kutin tjetër? Pse Pse mora pse do këtë? t'i këtash? Aparati ishte super. Dhe këtu brenda besoj ka këto pajisjet e nevojshme për të karikuar. Kjo di si me ngjau në fillim mua? Si ato dritka që ve natën kështu që jam që ve kur flej gjumë edhe ndizet kjo. Jam si. bashur ke vogël. E, po nuk më vajti në mendja që ishte Okej, kaq. ja, kemi kaq, këto për t'i montuar, kemi dhe fishën e karikuesit. Shumë interesante. Po, në fakt unë kamerën që kam nuk e kam me telefonin. Se kemi telefon. E kam me një monitor, kështu që do më dush edhe një me telefonin. Edhe kjo na dushe ne, ha? Theshim Këtu ndonjë- kam të gjitha ndonjë mapë për të. instruksionet e nevojshme. Kjo qerë se mendon se unë do ta tani do ta përgjoj me këtë kamerën. E bën, di, e bën. E ve ati e ti kur nxej më thënë i llafti thua, ke thënë kështu për mua. Pastaj thotë më trati s'më da mua. Tani na trego ti çka ke. Po çfarë tregoj unë edhe një gjë Sa kam. kurio, unë jam shumë kurioze me pakon e Anzit sa me ti. Po pra Pse si dhe jam një unë me gjë ta ke ti? asaj. Ja, ata që nxora dhe kjo, çfarë Një është gjë, kjo? po që disa të mirë e ke. Oh, sa e bukur. Prit se këto janë shumë të rëndësishme për mua. Këta e dua unë. Këtë do Ai ta ti. shkëmbejm pakon, të lutem. Ma lërë mua kënaqësinë të hapurit të kësaj pakoje. Mua më duket kur i Sepse- kam unë të gjitha. Ah, kjo është ai boksi që ma nga çunat lagjen time. Oh, Dëgjohet mikrofon. shumë ky. Po ku ndizet kjo, ua, sa interesant. Duhet ndizet diku dhe ajo. Do Dale ta pas ka dhe vezim- këtë karikusin. Ua, fiksi atyre çunave. Prit lidhe me mikrofonin. Një, dy. Një, dy. Mirë se na erdhët. Ha? Mirë e thash? Prit. Nuk duhet të bëjmë zhurmë se flerej. Kjo qenë ka shumë interesante. Është edhe për muzikë, ha? Ndërkohë që ne duhet edhe t'i lexojmë këto Power off. Power U off. fik këto Okej. me thënë. Mi ta fikim edhe këtë, shumë interesante. Shumë e Fike ti lezetshme. kjo? Shumë e bukur more, wow. Ha, mbaroj pakoja jote, kaq Po qa, kishe. unë kaq kisha. Na të shkon qa ke ti tani? Wow! Qa është kjo? Orë. Çfarë orë është kjo me kaq e madhe? Tani, la që të ndrojmë pako. Jo, po unë të thash që parë, tani Jo, jo, ndrova po, mendje prap. Jo, ndrova Tani, mendje. tani e kapa unë, tani më erdhën valë. Dëgjo Jo, motrën jo, tani. ndrova mendje. Dëgjo motrën ti e motrës këte. Mirë, ti ja pun, po dal të shikoj me çfarë. Nuk e di, orë më duket se ishte. Ua, pas ka dhe kufje. Airpodsa. Shikoni, ora dhe Çfarë kufje. ore Ti është shohim kjo? mirë? Apple është? Këto janë me peshë apo thjesht porosit? Nuk e di, thjesht X var, pako asnjë dhe- nuk e di çfarë ka brenda, thjesht i porosit pakot edhe të vinë. Shikoni, pakoja është kështu. Çfarë është kjo? Të karikuar. Kjo mos është kështu me wireless apo jo, që e ndez të e vi kur ka wireless karikohet kjo apo jo. Ë, Çfarë është kjo? Ja ku janë dhe kufjet? Au, shikojeni. Ti Po ti ke karikojmë. kështu AirPods ama? Po merri ti këto. A shumë e mirë motra ime. Do ta ndrojmë pakon, kështu the, se unë dua e mikrofonin e atë kamerën e vogël. Ta ndrojmë pakon. Po. Ja ku është dhe ora. E Ora lidhëm këtë duket orën me goxha telefonin. E mirë, shiko, është metal. E lidhëm me Nuk duket telefonin si tonë. diçka e lehtë, duket shiko rëndon. Mbase edhe duhen karikuar këto, ë. Se di. Po Shikojeni në plasmas. Okej, interesante edhe kjo. shumë nice. Duhet i Mirë, karikojmë edhe te- besoj te- kufjet te ka e qera. pa, Po nëse kjo se është për të karikuar iPhone-in, që e ve kështu, Si më? më duket. Që e ve sipër dhe e karikon. E karikon këtë me karikusin e saj dhe më pas kur je diku për E, shembull. edhe e bashkon aty, dale një Po. sekond. Po tani duhet ta kesh karikuar këtë. Mos është kështu me kështu, thash. Mira. Çfarë e bëjmë kështu, e këtë edhe kufje ti mbaj orën edhe nuk i ndrojmë pakon. E kupton? Tani jo do t'i Qa ke ndroj. tjetre? A mos ja fut kod motër. Çfarë mendon që është kjo? Nejse. Qa mendon, qa mendoj unë që A, është mos kjo? e shiko. Prit ta prek si Jo, mos e pesh. shiko. Ta prek si pesh, jam e së mbyllur, jam shikoj. Qa mendoj unë që është kjo? Kjo është një tablet. Jo. Ka që i gjerë tableta? Po, tablet më është. Qa është kjo? Oh, ua, si ajo luminon sill, është ajo depilimi me lazer. Dhe me sa Jo. ka epilim me lazer. Kjo më është dashur shumë. Plate. Që të është dashur si kjo, si kur kjo shkon në punë për ditë. Jo, Mua më po- duhet se unë e kuroz gjërat për ditë që po është e lëvizshme pjesa e ujit. Ah, Ja, se ja. removable water tank. Double heating thot dhe Ja, continuous edhe steam. kështu e heq. Xiaomi është dhe kjo? Mhm, ja. E shtyp atë dhe e hap këtë. Ja, Si kjo, kështu. ja, ha, kështu. Do me thënë këtu e nxjerr këtu e nxjerr avullin dhe e kuros, E po edhe shikoj këtu tani. shtypet. Shikoj, duket fiks si ajo që është për heqjen e qimeve. E, Që s'ka është faj epilim Anxi që mendovi se mund të ishte luminosik për që të është e hequr di? qimet. Ha? Ha, nuk është Ja. ja. se ajo jashtë. Me këtë e kurosë që në kemë, motra. Për shembull, je kështu ti motra. Po, Je- e kurosë që në Tak, kemë. E bën këtë kështu, ja. Nuk e di si u është dukur video, por kjo pakoja misterioze e imja ishte super. Po dhe Anxi s'ishte keq ama. Dy gjëra kisha unë. Po, box, mikrofon edhe aparat. Nuk e di, lini ju një koment, cila pako ju pëlqeu më shumë. Të dyja kanë të njëjtin çmim, por cila ja vlente më shumë mendoni ju? Unë mendoj që të dyja ja vlenin, po kjo imja ishte bombastike. Produkti më cute në pako. Do thuash ndonjë gjë apo ta mbyllim? Jo, dua të them që vërtet ishte shumë interesante kjo edhe tani mezi pres që kur ta mbyllim të bëj një porosi për veten time. Anxi do bëj porosinë e saj tek pako.global në Instagram. Dhe unë po ju them që ju dua shumë të gjithëve, lini një koment, një like, çfarë të doni në këtë video. A, më fal, ta bëjmë përshëndetjen? Ha. Për kesin time. E di vetë ajo. Oh, Kesi. Paqim! Bye.